kohën. Është knatësi e madhe që bisedën e parë e fillojmë me të parin, më me thonë lirish këtij vendi. Për shkak që e ka tregu veten në gjitha aspektet, edhe e ka dalë me gjithë forcën e vetë që klubi vetë, këta sportistat këtij vendit, në fakt dalin edhe të partë këtij shteti. Drejton Kuka, është knatësi e madhe që jam një kafe me Lavin, jam pikrisht një ponin të në zemrës që e ki, edhe në pejen të në dashur. Së pari mirë se ardhje, sepse gjindemi në ambjentet e qendrë sportive i pën, që të cishtë klubi Gjudës, është knatësi që përzhvillojmë një emision dashur për shikust pikrisht në këto ambjente dhe të flasim për ato për çka ju jeni të interesum normalisht edhe shikust e ju. Toni, e di që po të drejtona Toni, s'po drejtona drejton, për shkak që Toni, për shkak që... Jemi shumë kërë. Jemi shumë moti, unë e di vështërsit edhe e di sendet cilat i ki pas, edhe i ki te kalu gjitha me vetë forcë, me vetë financim, me gjithë shka dhe me tonë që me ecë për para, me sëpërt. Po, si gjithmonë, pas përfundimit luftës në gjdo lami, në gjdo dimenzion tjetës në Kosovë ka pas vështirësi, edhe ne kemi fillu me shumë vështirësi, fillimisht me një entuziasm të madhë që ata fëmijë që kanë dalë prej luftës, me thonë të kësaj lagjës, këtu sepse shumica në jetojnë shumë afer, ti drejtojmë drejt sportit, sepse dije që sporti përveç të arriturave sportive është edhe edukim. Pra ndaj, nuk ja kemi fillu me ndoj intens, me pas për krajet madhe prej dikujt ose prej institucioneve, por me rritjen e këtyre garusëve, janë rritë edhe rezultatet, ma ndaj me rritjen rezultateve dhe apetitet, e kështu që mendej ka orë një kohë ku shpenzimit kanë fillu mu bo të mdha, ndoshta me thonë të pa përbalushme për gjepin e familjes tonë, kështu që kemi fillu ndoshta ati drejtohme institucioneve që na marrin parasysh, sepse shumë heret, ndoshta edhe në emisionet e juja, qysh tash më ke këthuj mrapa, dyku 10-15 vite, nuk e di edhe sa, por e di që gjithmonë na keftu edhe kemi bisedu së bashku, i kemi shpalos ato se qka kemi ndur, gjithmonë e kom potencu që kemi një sportistët madhe cila po rritet, gjithmonë kom folë për malinit super lativ, deri sa një moment vlau im i madhë më pa të thonë atë shumë e ke ngrit lartë malinit nësa që në qoftë s'ka mi arrit ato pritëshmërit, atëre s'disë që shki me dalë para opinionit, por për fatë mirë ja kemi arrit, vështirësi ka pasë, edhe ka me pasë, jemi shtetë i ri, shtetë jo shumë i pasur, ndështë antarmen kemi me rritë ekonominë, për momentin si që është gjendja ekonomike, jo vetëm sporti, por në gjitha lamit kemi me pasë vështirësi, por unë po mendoj që nuk udzojmë të ndalëm, shembulli ekipit tonë të regonë mas miri, me këto kushte, me këto vështirësi, ja kemi arritë që ndërtojmë sportist nivellit lartë, tani me nuk është veç Majlinda, kemi edhe garus tjerë, po i njehë bota, po i vlerësonë, e kjo është knatësia me mabë. Toni, une, para se të vim të kë rezultate, të kë puna, të kë të arritura, të gjithë shka unë kisha dasht, para prakesh mundual të kë fillimi i tonit, ku ka pas vështërsi dhe sa e kujton vetë, me thonë, emër zotë, qysh kalej në për vite, qysh koj koha ka shpejt, qysh erë dheri sot ku jemi? Po... Nëse njësëm prej asaj kohës, kur unë kom qenë garus vitit 99, kur është quhon rajime si garus, përshka këtë rëthanave të asaj kohë, fillu në luftrat në Jugoslavi, sportistët shqiptarë dollën prej reprezentacionëve, normalisht edhe unë, si gjithë shqiptarët, u solidarizu me popullin tonë dhe unë njësë me thonë një levizje gjithë populore për shlirem. Vështirësit ma, por ne nuk e kemi ndalë asatër aktivitetin, dhe me thonë edhe gjatë periudës, para luftës, gjatë luftës, normalisht në ato kohrat matë kësia kemi pas në shta pauzë caktume në stërvitje, por në parem kemi stërvit krejtë kohën, edhe unë deri sa s'ka përfundu lufta gjithmonë kom pretendu që unë do t'jem ajë që të reprezentoj Kosovën në arenën ndërkomtare, sepse mi kemi andru që
Olimpiada 9 de agosto, Olimpiada 2000, Olimpiada 2004. Kur ka përfundua dhe Olimpiada 2004, që unë personalisht nuk e kom pas rastin, të shkoj atëre veç për mu ka fillu të bëhet vonë. Ana emocionale ka qenë gjithmonë më e rëndë se sa vështirësitë financiare për mu personalisht. Ndoshta ajo pse unë s'kom pas mundësi që si garus. Me përfasu vendin. Ndoshta ka qenë diçka pozitive për nxënësimin, sepse unë pju thëmë sinqeresht tash, kur po e shos se sa mund dhe sa energji kom humb në këto vitet për me ndërtu një ekip, mos thom vesh një sportiste, po një ekip tonë. Një ekip të madhë. Po thom që në qoftë se do të kisha qenë në për vitet tona, garus kulminant, nuk e dija do të kisha pas elanin edhe dëshirin që e kom pas për me i tregu edhe opinioni tonë për dhe mbarë botës që ne e njojmë këtë sport edhe kemi mundësi realisht që të bëjmë rezultatet në bëjmë. Tore ndështë a vullneti që e ki pas për si sportist për me përfasu shtetin të në të Kosovën, por në ato kushte, në ato rëthona, me trazira, me shumë qka nuk arrite. Po mbi gjitha, ja dole që me qeni treneri sukses shumë edhe nanën tjetër klubin të në me quma për para, por sot mi e këti vendit edhe mi asjel këti vendit kupën botërore e shumë medalje tjera në këtë vend. Të arriturat e nëzënësve të mi ma kanë plëcu mozaikun e qëlimit jetësor. Si i ri, kom pas potencial jashtëzakonisht madhë. Kom qenë ndër garusit jo, po garusi më i mirë në ish Jugoslavi për grupë moshat e reja për vitet e tanë edhe potencial për lojrat olimpike 1992. E spjegova ma herët arsyet pëse ne jemi dalë edhe une kom ndërpre karjeren si garus. Mu po mdu këtë gjithmonë e kom potencu që Malinda ka qenë ajo ku unë gjithmonë e kom gjithë vetën atë rukëtimin e saj drejt gjitha medaleve të arta të mundshme që mund t'i fitoj një sportist. Të fitohet medale a arë prej një shtetit vogël si Kosova në lojrat olimpike, unë pjo them që është diçka jashtëzakonshme. Dije që në të kalumen shteti unë në kuadër të ish Jugoslavi se ka pas një medale olimpike të bronzë të fitume nga Aziz Saliu edhe gjithmonë kur është folë për sportin, është citu që Kosova e ka një medale të bronzë. Por që qysh në lojrat e para olimpike, kur jemi pranu, do të tëtë në vitin 2014, fitohet medale e artë në këtë botën e qmendur saj për këtë sportit, sepse sportit gjudës shtetet e fuqishme investojnë me cindra miliona. Ndërsa na me një budget diku ofër plus minus 100.000 euro në vetë, sa e ka federata jonë, edhe pse jemi federata me suksesme, që është shumë që sharake në krahasim me shtetet e fuqishme. Dikun sportin tonë logaritet që për një medalje olimpike shtetet e fuqishme investojnë me ndërtu një sportist ofër 10 milion euro. Unë po thëmë tash këto, po e potencoj që për të ardhmen, hitë sakrificat tona që i kemi bo si familje, si shoqni, për edhe me miqe, me vonë është kyqë për kraja e shtetit. Edhe aktualisht aja nuk është ndoj për kraja që mundësh me dhonë që kemi me kriju kontinuitet, që është e pa mundur. Unë pju them që në tarmen do të bëhen shumë analiza, do të lërsohet që sa duhet me u investu në një sportist për me arrit medaljen olimpike. Jënë shumë amaramense. Pra ndaj, në distanca kohore e medaljes artë olimpiket Majlindës, është tash 2 vjetë. Unë pju them që sa ma shumë, që ka me uzgjatë kjo distancë kohore, prej asaj ditës, kur Majlinda është bo kampion olimpike, unë pjo thëmë sinqeresht që ne si popull dhe e vlerësojmë ma shumë, shumë e ma shumë, sepse është një arritur e është zakonëshëm. Koha ka me të regu këta. Toni, është shumë interesante, se po ule edhe po e analizove dhe po e mendove mirë, edhe vishë të ushë, ej, qësh është e mundshme? Qësh është e mundshme, dhe me thonë, Majlinda me sjellë dhe me thonë një ndryshim total për këtë shtetë. Unë pju thëmë diqka, Majlinda është protagoniste storjeve të shtëpive mediale ma të mëdha botërore. Pikrisht kjo, që e potencova ma herë, që sa investojnë shtetet e fuqishme, sa e vështirë është në një sport ku shtetet si Japonia, Franca, Brazili, Rusia investojnë me cindra miliona, dalë dikush nga Kosova, prej një lagje cila
karakterizohet në sportin e judo, sepse gjithë janë marrë me judo pas luftës, por me rezultate ka së mdo, storje me të vërtet e cila shtetit ton i ka jep forcë, fuqi, i ka jep një domethënie, liris ton, edhe gjithmonë kur takohem me këta ndërkombëtarë, pavarësisht a janë të pjesës politike apo sportive të niveleve të larta, gjithmonë ju them se ju në qoftë se nuk ishbo Kosova shtet, nuk e kishit njoft një sportiste si Malinda Kelmen. Po, definitivisht. Pikrisht edhe me CNN, BBC-a, Euronews, gjitha këto shtëpitë më dha mediale, gjithmonë e kanë potencu që vlera e shtetit Kosovës shihet në tritë e saj, por shihet që tash edhe në botën e muzikës po dalin për shembull prej një tash shtetit me 1,5 milion, 2 milion banor po dalin emra botror, që po i tregojmë botës që një popull i shtypum, e i ngulfatum, e i robnum për qindra vite me shumë pak kohë. Prej që jemi botë liri, kemi tregu botës qëfar vlera ata si ka njoftë pëse na kemi qenë të kupumë. Pikrisht kjo është ajo që mu si trajner dhe si me thonë iniciator i këtyre punëve, i rezultatëve, bashkë me familjen, kemi kriju një super sportiste, po afër saj edhe një super sportiste atjerë. Por me gjithat, Malinda e ka vullën, gjithmonë do tjetë e para, edhe ajo do të mbohet me një historinë. Unë e thëmë, edhe thëmë, është vullëa e Shqiptarisë. është vullëa definitivisht e Shqiptarisë, po vullën e Shqiptarisë pas pak dhe ta kemë me Antonit këtu ku do të plasë edhe me të, edhe për përjetimet e saja, për të arritura e saja, për shumë qka. Toni, e përmendë dhe me thonjë se saj për këtë edhe muzikës edhe gjithë shkapit, po është shumë interesante dhe me thonjë që ndështë ajo gryke rrugovës atje ka diçka këtu se po e flasë haptas për e tomë që Dua Lipa është qëti vendit. Rita Ora dashte pa dashte pëse për e tojmë Prishtin, po prapë është qëti vendit. Era i Strepi prapë është qëtë pjesë qëtu, kështu që edhe Malinda është qëtu i diçka, ka kjo përrym këtu edhe diçka. Me siguri që edhe ajo pjesa genetike do të thotë shumë, është një ndër komponentat kryesore në gjdo lami. Sigurisht që këto bjesë, kjo pamje, uji, ambienti, njëre është i lidhë me natyrën, pra ndaj asesin nuk guxojmë këto t'i mohojmë. Do të thotë, kënë në qeli ynë këtu ka ndërtu diçka t'jash zakonshme në këto vitet e pas luftës. Po e them, bota ka humbë shumë pëse na kemi qenë të kupumë. E këto, për këtë thanje timen, mas shumë ti duhet t'i falenderohem Majlindes, Rites Duës, por edhe shumë tjerëve që do t'vinë pas tëre. Shikoni Nora Xhakova para 2-3 javësh është bo kampione evropiane në një sport olimpik. Tash prapë po kthehem në tashmen edhe në të kalumen. Hiq Majlinden, Kosova as në të kalumen para luftës e as pas luftës në sportet olimpike s'ka pas kampione evropiane. Edhe pse këtu në Kosovë pas luftës është kriju një opinion që na kemi shumë kampiona, për t'ju them drejten, vlera në sport janë sportet olimpike, rezultatet e arritura në sportet olimpike vlerësohen gjithë ku në botë. Pra ndaj, kjo lajthitja e opinionit ndodhë kohë pas kohë për interesat ndryshme, po në parim, po më duke që edhe këto e kemi te i kalu, se tash dihet qka është vlerë, sepse dihet protagoniste e gjitha medjave, gjitha, përderi sa flasim për Malinden, vetëm sa e sa herë është përmenë në këshillin e sigurimit të kombeve të bashkume, po jo vetëm prej ambasadores tonë. Kështë përmenë prej ambasadorve të huj. Gjithmonë shtetet minke që i kemi në gjitha instancat politike ndërkombëtare, jo vetëm këshillin e sigurimit, jo vetëm kombet e bashkume, por edhe në parlamentin evropian, gjithmonë kur kanë folë në favor të asaj arsyetimit, ndërtimit shtetit Kosovës, se dije që shumë shtete nuk kanë qefë që është formu dhe jo në hala kunder, gjithmonë potencohet e emri Malindës. Për mund djenjë matë fuqishme s'ka, sepse i kemi te i kalu nivellet sportive. Dhe më dhonë, rezultatet e arritura në sport kanë bo që gjithmonë thuhet që sportistët janë ambasadorët matë mirë një shteti, po me të vërtetë rezultatet e Majlindes janë bo temë e gjithë politikanëve të botës që arsyetojnë pavarësinë e Kosovës. Kjo është e madhe, kjo është me të vërtetë shumë e lëvërdishme për mu personalisht që është ndërtu diçka e tjilë. Tone, është e pamundshme sot që
po plasim domethën po plasim për të arritur atë për suksesin edhe për krenarinë tënde. Po sa ta kanë ndi mungesën tënde familja jote. Për shkak se ke qenë 99.9% i përkushtuar domethën te sporti. Edhe që kjo pjesa tjetër ta kanë mungesën sadopak. Më keni në zonë në një periudhë kohore shumë interesant. Në këto ditë kom analizu një detalj. Prej viti 2010 është hera parë që qëndroj në pej për një muje gjysë pa lëviz nga ora. Arsyja është, do të thotë, jo një muje gjysë, një muje, se një muje gjysë. Të pëndonë, në fund të mujit prill, pa. Jemi këthuj prej Izraelit edhe unë e kom vendosë krejt mujin maj me qëndru në shpe. Në shpe. Do të thotë tash llogaritë për 8 vite, 19 vite, do të thotë jo, 8, do të thotë vitin 2009-2010 kemi filluar të shkojmë në gara në niveli më të lartë. 8, 9 vite hera parë që kom arrit të bashkoj 30 ditë me ndaj shtëpi. Domethënë është sakrificë e madhe, sidomos kur janë fëmijët e vegjël sepse ata kanë nevojë për prezencën e prindit, kanë nevojë për edukimin prej prindve, prandaj ndoshta është mungesa më e madhe cilin e ndjej, por them drejtën këto 2-3 vitet e fundit po tentoj që gjithmonë t'i angazhoj pak edhe këta asistentët e mi. Arsyeja pse kom qëndru një muaj këtu është se në dy garat e fundit asistenti Fatos Tabaku ka shku në gara me disa garus gjeneratave të reja, cilët po ashtu po avancojnë dhe po arrin rezultate, kështu që po ndërtohemi si ekip, prandaj edhe kom prit që pas lojrave olimpike 2016, shtetit më afrohet pak mënyrë më ndryshe. Nuk është problemi të dhurojnë mjete, të ndajnë buxhet, ideja ka qenë diçka tjetër. Unë kom mendu që pas medale së artë olimpike, në Rio të vinë njerës edhe të thojnë qka ke nevoj për mësë me pas shumë ngarkes. Të më kryonë mu kushtet e punës, unë për e shoktu që e ke një ekip qkelqyshëm, i ke 6-7, unë se kom asken. Do të thotë, nasi federatë kretë kemi voluntera, edhe e potencova edhe ma iret. Federata jonë funksionon me qatë sana sa kemi bugjetin, plus minus 100-120.000 euro, s'kemi ma shumë. Me ato ne mendëzi arrim t'i mbulojmë garët edhe përgaditit. Do të thotë, prej federatës nuk ka as një sportist, as një trener, as një njeri nuk ka pagë. Bile ne si federatë shuhemi edhe për një karakteristik tjetër, kur në ledhe të bordin as marim me ditje. Vesh për mësë me jargju parët, me që sportistat në garat në vëshme, por unë po mendoj që dështat gjithë që kjo sakrifis në ka jep pak një motiv shtesë, në ka jep një forcë. Dili kur të në dhëtë me këtë motiv shtesë, me këtë forcë? Unë po mendoj që ka arë fundi. Njënë ndonjëherë lodhët, apo uptan lodhët që të të vetit stop, apo uptan për shkak që unë qka përboj, po luftoj, po sjeli emna, po sjeli medalje, po sjeli gjithë qka dhe me tonë për këtë shtetë, për këtë vendë dhe në anën tjetër. Shteti, ta them tash anën tjetër, kesh të folë për federatën edhe sa financohet federata, si vjetë në vitin 2018, për herë të parë, një histori të sportit të shtetit tonë, është ndërtu kategorizimi për trener dhe sportis. Zërtarisht, unë prej këti viti, do të kemë në bazë të rezultateve pagë si pas kategorizimi. Jo vetëm unë, por çdo trener që arrin rezultate, por në anën tjetër e mira e kësaj është që edhe çdo sportist. Prandaj, por kjo është kur arrin rezultate. Unë po mendoj që dal nga dal disa gjana po hinë binar. Gjithmonë e kom potencu që arsyja pse Majlinda ka vendosë që ndroj këtu pavarësisht asaj se këtu merë shumë ma pak se që kishë marë jashtë. Jo mund, normalisht, se nuk kom pas dëshirë të shkoj jashtë. Por edhe një njeri ka qenë shumë kam gollë në këtë drejtim, ishë ministri Memli Krasnichi, të cilin na e kemi tash edhe në bërë të federatës, është një njeri cili më ka kuptu drejtë. Pa. Qysh në ato nismat e para të rezultateve, edhe më ka kuptu drejtë, kështu që po të thëmë sinqeresht, në ka ndihmu gjithmonë edhe jashta kompetencave ti ligjore. Edhe faktikisht është një ndër njerëst, zbashku me kryetarin e federatës, me agronin, edhe onë që ne kemi pas takime në bazat ditore me ministrin, deri sa se kemi zjedhë problemin që Majlinda që ndrejnë Kosovë. Si do të ndjeshim tash në qoftë që medalja Majlindes kishë shku për një shtetë tjetër. E ne me sportistët tjerë në lojra olimpike s'kemi bo kur gjohiqë. Aqë sa dhe unë pëtë them drejten
nuk jam adhurus I turizmit sportiv. Po. Shumica sportistave në lojra olimpike shkojnë për turizëm, sepse niveli nuk e kanë të lartë, shpresoj që në Tokyo nuk do të jetë ashtu. Po unë nuk jam I thari kësaj. Ju them drejtën, garus me cilët unë shkoj në gara, duhet të jenë spa ku matë një se gjysh me hapjes marsve. Mund më ndodh me humb në gjirë të parë. Toni nuk e dënë si ata që tojnë me rancë o pjesëmarrje. Jo, unë ato Toni së preferit. Toni është me rancë pritorja. Spa ku tjenë në mesin atyre pretendent për ndonjë rezultat. Kështu që prezentosh shtetin, duesh me ndosh që të ketë një prezentim pak me dignitet. Shteti ynë ka nevoj për prezentim dignitoz, nuk ka nevoj që të shkojnë në ndonjë garë dhe atje duken që sharak. Unë jëmë shumë kundër kësaj edhe në federatën tonë kjo nuk ndodhë. Gjithmonë edhe në raport me sportistët e klubeve tjera, jëmë pak maj rept për arsye se nuk dëshiroj që ne të bëm viktim në ndonjë garë të nashojnë në atë formë. Kur të përmendet, një gjudist I reprezentacionit të Kosovës në arenë ndërkombëtare, edhe japonezve nuk ju vjen mirë në qoftë të dërndeshen me ta në gjirën e parë, e mos të flasë për shtetet tjera. Kjo është një diçka që e kemi arritë kohën e fundit. Toni të ka ra eksperiencë ndryshme me pa sportista të ndryshme, mu taku me trenera të ndryshme, me trenera që kanë emën, që nënën tjetër kanë qenë trenera shumë sukseshëm, por qysh është me kohën I parin botë? Tash, po e plasë ma I linda është dhe me thonë e parja në botë, ti e treneri ma I mirin botë, qysh është me kohën, që fa në djeni është? Vitin e kalum, pas kampionatit botëror, Federata Botërore Gjudës, ka e bo një emision njërë zakonisht interesant për mu në matë dashurin, se I përket kësa janës 100% profesionale. Arsyeja pëse kjo emision është shumë I dashur për mu, mundeni me e pa një YouTube, është ju dedikohet 4 trajnerve si pas tërë matë sukses shumë botë në këto 10 vitet e fundit. Është trajneri japonis I meshkujve, një legende gjallë edhe si sportista edhe si trajner. Është trajneri një gjudistit francez, Teddy Riner, ajo është njëjtë për meshkuja e ka dominu botën, që është ka dominu Maj Linda në këto 5-6 vitet e fundit. Edhe trajneri I reprezentacionit femrave të Izraelit, do të thotë edhe unë, normal. 4 trajner kanë bo një dokumentar jashtë zakonisht interesant edhe e thash ma herë dashum për mu, për arsy se ato ndjesit tona që ka ndjejmë, si sjelemi gjatë arenës, ekspresionet, ndojherë ndodhë dhe medalë dhe prej asaj kornizave normale, medalë prej vetë vetës, sepse trajnerat me punën e tyre, ndonjëherë në gara nuk mund të qëndrojnë shumë qetë, kjo ndodhë dhe me mu shpesh, ta shumë pak maj qetë, në base I kemi arritë kretë medalët, por në të kalumin nështë akum qenë pak ma agresivë, është ndjenje veçantë, por njëkohësisht edhe përgjithësi e madhe. Po, përgjithësi është shumë e madhe. Përgjithësi shumë e madhe, sepse sheni, Maj Linda është lëndu në vitin 2017 kampionat botëror, e pas ati lëndimit në qoftë se unë, s'kisha ndërtu diçka tjetër, ofër Maj Lindës, unë isha zhduk. Edhe si trajner edhe si emër, një anglez, njohë si mirë I sportit gjudës, pas dalës Maj Lindës, në ka thonë, gjithmonë të kom pasi një figurë, për e shot dikon që atje. Pas daljes në orës, gjithmonë thajo më zotë me shiku kush është qaj. Pas daljes distrisë dhe akilit, kom thonë, qaj që atje është coach. Coach në gjuhën anglesë do të trener. Edhe pikrisht, kjo më ka ndërtu mu si treneri. Jo vetëm një sportist. Jo në bo 4 sportist atë nivelli të lartë botëror. Ta shë kemi edhe Lorjane në cila ka fitu një garë transishme, por po e thëmë, Maj Linda, Nora, Distria dhe Akili, sot për sot jënë emra të njohur në barë botën. Gjdo shtetë në botë do dëshiron të tiket sportistat nivellit tilë. Ndjenjeve qanë përgjithsie madhe, por edhe përmbushje e gjitha aty në qëllimeve të mija njëtë. Shteti Kosovës, 4 veç janë ndërkombëtarisht edhe që njëhen. Kështu që me ndojni paka shumë që qysh mi pasë kushtet shumat mira këta të katërt që I përmendit toni para prakesht. Po na ikën diku tjetër, atëre më stuni, a shkoj. Sese zakonisht na dim, me na dhimt e me kërku ku na ikë dikush o na shkon dikush. Kështu që duhet me pasë kujdes që mi pasë në vendin tonë, po duhet gjithë shka për mi aplicu kushtet. Toni, për kushtet, për sende tjera,
për të mirat edhe tujat personale, por edhe nënën tjetër edhe ato problematika ndërsa të vogla, me njerë pas edicionit të lojmeve të koha vizionit, dhe të jemi bashka dhe do të diskutojmë. Pe dim shikuesit pe vrenë ndërsa edhe syza pse po mojmë, përshka këse koha her del djel, her është vrënd, her lun blenda kol krejt komplet për djelit, her sa vjen blenda krejt komplet të nëzin. Kështu që kështu është kur je në ambient hapur, e kur je në pej, e kur je në altësi, ko gjatë nalt, edhe ashtë ma tepër... Kampionat, në altësi ku ndërtojnë kampionat. Në altësi në kampionave, shkur shqip me thonë kështu. Kështu që qëndrojmë bashkë me koha vizionin, me edicionin lojme, me njerë pas lojmeve, këthejmë i prapë bashkë me Toni Kukën, një kafe me Labin.